2 muaj pasi pranoi ftesën e kryeministrit Edi Rama, deputeti britanik Nigel Farage deklaroi se do të drekonte me kreun e qeverisë së Shqipërisë për të folur rreth deportimit të kriminalëve të huaj, pasi sipas tij, ky është një kërcënim për sigurinë kombëtare britanike. Ai tha se do të shkojë të drekoj pas disa javësh me kryeministrin e Shqipërisë, ndërsa shtoi se mund të rezervojë një avion shumë të madh dhe ta ngarkojë me kriminal shqiptar që sipas deputetit janë rrezik për vajzat, gratë në rrugët e Britanisë. Pas dorëheqjes së zëvendës kryeministres Angela Rayner, ai u tha se duhet jenë të përgatitur për zgjedhje të parakohshme të përgjithshme. Ai shtoi se një qeveri e reformuar e Mbretërisë së Bashkuar do të ndalojë kalimin ilegal me anije dhe do të deportojë menjëherë migrantët e palikshëm. Kujtojmë se pas deklaratave të Farage mbi numrin e lartë të shqiptarëve të burgosur në Mbretërinë e Bashkuar, nisi edhe përplasja verbale me kryeministrin Rama, i cili i ka cilësuar si të pavërteta dhe fyese.